Ndjekja me makina përfundoi afër kësaj shtëpie në balinë të Malishevës, në dyert të së cilës u rrok vetura SH.K. 29 vjeçari nga fshati Bubavec sherrin me APG dhe disa persona tjerë që u nis diku tjetër, e vazhdoi këtu ku edhe mbeti i vrarë. Para se të shkrepeshin plumbat, dy palët u rrahen mes vete duke përdorur edhe gjësende që gjetën këtu. Këtë në kusht anonimiteti klanit i arrofeu një dëshmitar. Që e një dhe të me drona e me të rase, me kojë në rejen, e revullja ka krisën 2-3 herë. Ngjarja ndodhi jo fort larg shtëpisë të dyshuarit i cili më pas u arrestua nga policia bashkë me 3 persona tjerë. Dyshohet se probleme mes palëve nisi për shkak të një borxhi që dorasi ja kishte viktimës. Ai nga ky fundit siç merr vesh klani kishte bler dru në sasinë të cilave dyshonte se u mashtrua. Vdekja e viktimës u konfirmua në urgjencën e Malishevës ku u dërgua nga të afërmit e tij. Familjarët kanë punë në urgjencë. Apo në planin e gjurmë në gjuksit. Policia ka nisur hetimet derisa vendin e ngjarjes hetuesit e kqyrën për më shumë se 3 orë.